Francisco Mariano, este é da LED, é da Bastia. Este é LED, se você vê, se criou, se artista, se nheri, te é puxando em si. Este é Bastia, se você pode ir para ser um problema de artística, do admiramento e as aconchas, do admiramento e as aconchas, mas para mais se can calor vida, kam shumë të qarta personin e saj, sa që do thoja, gati-gati, ajo më duke si kur është mes nesh. Unë i thash juve që shkojnë në teatr sepse unë ndej prezencën e Marijes. Më duke si kur ajo është në skenë, më duke si kur ajo tani do të vinë në salën e provave. Është ajo Maria me temperamentin e saj, me tingullin e zërit e saj të bukur, me lëvizjet shumë të shpejta, pavarësisht nga mosha që kishte, janë kujtesa vizive e Marijes në jetë. Nësa sigurisht e kompleksi figurës saj është shumë i madhë kur vjen fjala për të ndërtuar figurën e Marijes si kryuse, si aktore, e pa përsërishme. E them me bindje të plotë, kanë kaluar vite dhe do të kalojnë vite, dhe nuk do të kemi Maria Lugareci. Kjo për fatin sepse artista të tillë, si që ka dhe artista bota të mëdhej, nuk i sjellë rrallë. Unë sot këtu në oborin e shtëpisë saj, dhe më thënë ndjej vetën edhe ndjej nevojnë që të ishte Maria përballë me edhe t'ja thoja këto fjalë asaj. Ka qenë një natyrë, duhet të them diçka si njeri Marien, në një natyrë shumë komunikuese, shumë e ngrohtë, shumë e qeshur, me një temperament që padyshim temperament ballkanik, por në veçantë i shqiptarit, po i shqiptarit të veriut, të Malësisë. Nga ana vizive, Maria ishte shumë shpese. Maria edhe në jetë, me sytë e saj, tepër të çuditshëm, sy aktorje, sy që janë të rrallë në teatr, në veçantë në kinematografi, ku portreti luan një rol të rëndësishëm, se dihet teatri është një çik në distancë, megjithatë, sytë e Marijes flitnin shumë mirë, jo vetëm në jetë, por flitnin kryesisht mirë në teatr. Rolet e saj janë të padiskutueshme. Bisedoj me kolegët, me ata që kanë njohur, sigurisht, se për fat të keq brezi i ri ka pak informacion. Edhe bëhet mirë që bëhen intervista të tjela, jo vetëm për ta kujtuar, por për të vlerësuar pikërisht personin e saj si aktore e madhe, edhe si artiste e shjuar, edhe si njeri tepër i veçantë. Tek Maria ishin pikërisht këto. Të gjitha. Dhe habitesh, dhe më thëmë, se si ka mundësi të mblidhen cilësit e rralla, që t'jesh shprese, t'jesh interesante si figurë, vizive jashtë, e nuk diskutoj pastaj si Maria aktore në skenë. Dhe më thëmë, kur këto të gjitha mblidhen, atëherë më themi që kemi të bëjmë me një aktore tepër të rrallë, një aktore kalibri, që do t'a kishtë të zili çdo teatër. Është një natyre të papërsërishme. Në rolet e saj, njeriu krijon dhe një bindje absolute. Është shkruar nga Loni Papa, Cuca Maleve, Lokja. Ai nuk është nga Veriu, është nga Mëzeqeja, vepër është e bukur, por në qovë se vepër e bëri të bindshme, që ne edhe sot nuk mund të kuptojmë ndryshe atë personajën e Lokën, vetëm se Maria. Dhe më dhe Maria është bërë Loke, ose Loke është bërë Maria. Janë kaqë të ngjitura njërën me tjetërën të papërsëritshme. Edhe unë them me një bindje të plotë që aktor tjetër do bënd të gabim të mërë të guzimin të agruan të atë rolë. Sepse a është roli mbyllur. Janë disa rolet mbyllur, ose do thoi e përgjë një paralelizm me skulpturën. Odise Paskali ka bërë portretin e Skënderbeut. Po tentojnë vite me radhë, lloj-lloj skulptorësh
Po e ka mbyllur Paskali figurën e Skënderbeut. Ashtu dhe Maria ka mbyllur Lokën. Mora Lokën një shembull sepse është një rol figurës kombëtare. Edhe të shkëlqejsh me rol të shkruajtur nga një autor shqiptar, të personazheve të cilët ne i kemi jetuar, që i kemi njohur, që janë bashkohësit tonë, është vështirë të bindish publikun me figurë. Ajo kalon masën, roli kalon masën e asaj të zakonshme, ose po të bëje një paralizm me Picasso. Picasso thotë artisti, bën veprën e artit dhe i mëson njerëzit se si ta shohin jetën, të më bën diçka për shumë se sa është vetë jeta. Në këtë rast, pikërisht, po marim për prapë, po me që marim një rol, sepse rolet e saj janë të shumë, të asinë të dramaturgji Shqipe, ashtu edhe në klasike. Por vetëm me një rol, edhe mund të flasish pa pushim. Kështu që tek Lokja, ajo është më shumë se sa vetë një jetë. E kur kalon këtë fazë, atë e kemë bëjmë një artë madhë. Respektonët e shumë punën, ishte aktore cilët për fatë të kejtë pëmungojnë të ashtë emocionale, me ndjenjë, personajët tjerë, së këtë përmbytje madhe, personajë nuk përmbytohet e emri të ne, i nënës, që do të kisha dëshirë me kujtuar një skenë te për të veçantë të sajnë, në Prishtinë në vitin 76, që ose nuk ka pojë, neve dhamë premierën e përmbytjes madhe në teatrin popullor, sot edhe i teatrë kombëtar i Prishtinës. Një publik, jo pëse ishë shqiptar, po një publik i zgjedhë teatral, me intelektualet më të mirë të Kosovës. On kisha fatin, me kisha skenograf, të kisha mundësi televizje të shifje shfaqen, nësa aktore të regjizore të rinë brenda në skenë me Marien. Skena fillon me Marien. Ajo fillon e gjendet prezent në skenë, hapet perdje, është me një kandil, ngjitet në shkallët e kullës, edhe mund të themi me plot gojë Medea. Dhe në të qonë dhe për një herë, një nga veprat madhore të klasikës madhe. E ndryshuar e bukur, shaqe, zëri kumbus i Marijes, një revolt që fillon të që në fillim, një thirje drejt rrëfeve që të cilat në atë kohë godisnin në hapsiren, ku ajo e thjetë goditni, goditni, mi mua dhe mi kullën, sepse mas dy ditësh kjo kullë do mbytesh, edhe ndjenja e saj që do humbiste pikërisht shpirti i saj, se kulla ishte kulla ku kishin jetuar brez mas brezi. Ajo kullë, si së dhëtë vetë, je kemi ngrohu me frymën tonë, i kujtoj këto fjallët e saj. Kështu që kjo tronditje, një personazhi, do më tonë që të qonte për një herë në një vepër madhore klasike, krijoi një emocion kaq të fuqishëm në sallë, sa që nga gjithë kjo heshtje në fillimit, pat një durë tërkitit të jeshtë zakonshme, umbulua salla, sa që Maria u deshte, si që të thoni ju e të kinematografis, stop kamera, daloj, e fener, kështu, dhe se me qenë një monument i bukur në majtë shkallëve i ndryshuar dhe si që thash shumë bukur. Ishte fillimi i një shfaqe e cila u prit me jashtë zakonisht mirë. Personazh tjetër i saj, që janë personazhe të rralla që nuk përsëriten, janë të pa përsëritshme. Kështu që, si është kujtoj unë, Marien, e kujtoj, dhe më thënë, pikërisht në profesionin e saj, ajo sillte vërtetësi, kishte jetë. Roli mbushesh me gjak, roli mbushesh me shpirt, roli i shtohesh më shumë se sa kishte vetë vlera vepra. Kërë po të lezojsh këto vepra, nuk të kryojnë një emocion përgjithësuar. Ama kërë i shikon në skenë dhe shikon atë mbushje shpirtërore, atë fuqi, temperamenti që i bën Maria rolit, ato kalojnë nga fazës që thash nga një vepër që duket e zakonshme, në vepra që të kujtojnë veprat madhore të klasikës teatrale botërore. Në për njëherë, duke se këtë bëjsh një vepër Shakespeare-it. Qoftë këtë Susa, qoftë edhe kjo përmbytje madhe. Po, Maria ka qenë shumë elegante edhe në personajët e veprave klasike. Ajo
shumë pak kaluhet filma. Për fat të keq, domethënë xhirimet televizive nuk janë në gjendin për të paraqitur me të vërtetë atë që kemi përjetuar ne, që kemi njohur dhe që kemi punuar me të. Domethënë, unë them që edhe sot kanë kaluar vite, edhe aktorët si Maria Llogaresi nuk kanë.